Kreu qeverisi sa Mustafa komentoj e curin e seancës së djeshme të kuvendit të Kosovës, tha se kuvendi është vend për debat e jo për dhunë. Unë do dëshiroja që të jenë ato ngjarjet e fundit kuvendit, sepse vërtet nuk ka asnjë kuptim dhe asnjë domethënie që të hudhet gas plotësjellës dhe që me dhunë të tentohet pengohet puna Parlamentit të Republikës Kosovës. Parlamenti është vend ku pozita dhe opozita duhet gjenë gjuhë për bashkët që diskutojnë gjitha çështjet që preokupojnë vendin. Dhe unë do të thirrë një opozitën që të jenë parlament, që të marrin pjesë në debat, që të votojnë ashtu si që ata mendojnë, që të shprehin mendimet e tyre, por gasi lotësjes nuk është argument, dhuna nuk është argument dhe pengesat nuk janë argument cilat duhet t'i ofrojnë qytetarëve të Kosovës, bashkisë ndërkombëtare dhe perspektive së vetë. Kryeministri Mustafa tha se opozita nuk ka asnjë arsye të mos kthehet në kuvend. Nuk është argument, as është kauzë, as demarkacioni, as asociacioni që mos t'jenë në kuvend. Ata mund të provojnë ta pengojnë, por puna kuvendit nuk mund pengojnë, sepse ne kemi detyra para qytetarëve që duhet përmbushim. Nuk është çështje e tekeve, inateve të opozitës, por është çështje mandatit fituar nga qytetarët dhe çështje funksionimit shtetit. Kuvendi do të punojë. Edhe kuvendi do të punojë në atë sallë në cilin ka punuar dje. Kërkush më nuk do të tërhiqe që të shkojë lart, sepse 90 deputet nuk mund të dorëzohen dhunës, gasit lotësjellës edhe tekeve të një grupit të opozitës, i cili është grup që nuk po i përngjan kuvend, deputetëve të kuvendit të Republikës Kosovës, po imponon anarki dhe anarkia këtij shteti nuk e nevojit. Ne anarkin do ta izolojmë, do ta anulojmë, do të mundsojmë që kuvendi të punon si duhet. Në lidhje me dorëheqjen e Ramush Haradinajt nga mandati i deputetit të kuvendit të Kosovës, kryeministri Mustafa tha se nga Haradinaj e Limaj pret kontribut të mëtejshëm në shtetë ndërtimin e Kosovës. Ka dhënë qëndrimin e tij personal dhe për atë dhe unë nuk dëshiroj të komentoj, por ajo që farë unë pres nga Zotë Haradinaj Veçmas, nga Zotë Limaj, sepse e njerës që kanë punuar në sione, kanë kontribuar në sioneve të Republikës Kosovës, kanë qenë luftartë, UÇK-s kanë dhënë kontribut për këtë liri dhe pavarësi, që ata t'i kontribuojnë demokracisë, pavarësisë vendit dhe po ashtu t'i kontribuojnë punës Parlamentit Republikës Kosovës, pa marrë parasysh se është Zoti Haradinaj apo jo tani deputet i Kuvendit Republikës Kosovës. Këto komente kryeministri Mustafa i bëri në Stan Trg pas pjesëmarrjes në manifestimin Java e Minatorëve.